është trio, e kemi setë me qëllim se do me thamë jarë dhe të ndohë me fundën, pas ka në argjiren. Vepra është temë Shqipe, po para se të folë për temën, desha e parë, ju falim dhe rëj shumë që kemi ardë, sot dhe me këtë koncept, shpresojmë që në të ardhme të bunemi të bëjmë edhe më shumë koncept. Desha të falim dhe rëj shumë komunën e Kërçovës, me zotëri Patrindari, të në mundësoj këtë koncept, shpresojmë vitin tjetër, të në mundësoj më shumë. Falemderoj shoqatën Dodona Art, së bashku me Rahim Ramadanin, njëtë që në ndihmon shumë që dhe vojnë për koncept së bashku. Me muzikantët nuk dim shumë fjallë të folim, si që shetë një edhe unë, zdi. Vetëm do me të ndu të tërë prapë të vepra, vepra është hapi si të zezë, do të atini temën. Do të falemderoj shumë. Njeriu i cili e aranzhoi këtë vepër për trio, flaut, violin dhe gitar, një trio e jasë zakonshme dhe jo shumë dhe shpesht, më me të zimin, i cili e shpesoj ka shio një vepër. Thank you.
Thank you.